Atëherë, unë kam të ftuar në studio Loretta Berhamin, është një botuese, ka shpinë botuese Pegi në pronësi. Si quhen ato që falenderoj shumë që jeni këtu? Mirë, broma, faleminderit për ftesën. Si quhen ato, se më dëshmë doli presidentja e Pegit, fjala vjen. Jo, nuk jam unë, nuk jam administratore është mamaja ime. Unë jam drejtuese dhe një sektor specifik faktikisht, unë merrem me librin artistik që është pjesa më e komercializueshme, më e promovueshme në media. Pse Pegi? Është ngjitja e dy emrave të prindërve të mi, Petrit dhe Englantina, që e kanë themeluar në 94. Kjo dëshmon marrëdhënien e fortë që Loretta duhet ketë në prindrit. Po. Ti i ketë dy prindrit? Jo, unë babin vitin e kaluar. A, vitin e kaluar? Para një viti e pak. Ok, po Pegi është, unë më mëndë që është prekohë, është? Po, në 94 është themeluar. Si u lindi ideja për të themeluar? I matë bërë një udhëtim për herë të parë jashtë Shqipërisë në vitin 92, me një bursë, ishte profesor fizike, dhe i dha një bursë në fakultet që të specializoj në një fusht saktuar, do jetë të mësima. Ndë i nejse, për herë të parë doli nga Shqipëria. E ka themeluar baba juaj? Babaj dhe mami, të dy. Dhe, okej, u habit pa ande i gjëra, dhe njëra nga idet që i erdi ishte, ishin këto flet, ato që quen fletet e verda, ndoshta faqet e verda, pra ato gazetat informuse me lajmërime, kush shiste, kush blinte, kush kërkonte, jepte ose ofronte pun, ajo që sot do quaj Chelsea për shumbo. Dhe u këthyë në 93-shin dhe deshi pa tjetër të bënte këtë të hapte një biznes privat dhe të bënte këtë me ato pa kursime që kishte, që gazeta e parë, asë njëri tjetër se kështë e bërë në atë periud, dhe kuptoj që Kosoja kryesore, pasaj u futë ke shtyp shkronja, sepse kuptoj se, do me thënë, do kështë e tardura, do kështë e Kosoja, njohu botën e shtyp shkronjave, dhe nga kjo mendoj, okej, unë do hapë një shtyp shkronja, sepse këtu fitimin më të madhe e bën nga shtyp shkronja, dhe nga shtyp shkronja u hapë shpia bëtu, se kështu do dhe njërat me ratë, do me thënë, u lidhen halkat pak nga pak. Një shtyp shkronja, është një loj biznesi? Është, diskutohet, në Shqipëri ka plot, Pegi është një nga më të vjetrat, po që ka dhe tjera, ka dhe qënkone e monizmi, do me thënë ka pasur, është biznesi vështirë, sepse është biznes kapital intensiv, të arë duhet bëshgë fjale e shkruar, fjale e shtypur, është gjithmonë e më shumë në rënje, gazeta ka më pak, revistat pëthuaj se janë shdukur, këshu që është bërë një trek super kompetitiv dhe shtrydhës nga të dy anët, si nga oferta, si nga kërkesa. Oke, po në shumë shofë që ankojnë, botusit e ankojnë edhe me gjithë të shpit botus e egzistojnë. Botimit e shtypur e shtjetër gjë, po. Shpit botus e egzistojnë një janë që do thotë ato janë knaqura, që ajo funksionon me logjinë e biznesin. Shiko, ka disa botues, do thoja unë një përqindjer goxha e madhe botuse, do thoja më shumë se gjysma që ndoshta e mbajnë shpinë botuse të hapur pak për pasion, pak sa për të siguruar vetes një rogë. Dhe kaq. Pra, e kanë të vështirë të mbajnë njërës të tjerë me punë. Edhe kur mbajnë dikë në punë e marin me projekte specifike. Pra, angazhojnë një redaktor për të bërë një projekt, angazhojnë një faqosus për të bërë një projekt dhe aq. Ka pastaj, disa shpi botuse nuk janë të shumë ta në Shqipëri, që janë të mdhaja, që kanë staff dhe që kanë një dedikim dhe një seriozitet të vazhdushëm. Ato po, po nuk janë kaq të shumë ta sa që mendonë ti, pra ka shumë botues, po nuk janë më shumë njërës që e kanë pasion dhe e bëjnë atë gjë dhe i paguajnë vetës një rogë, u delë për aqë. Po, fokus i Pegit, cilat libra janë? Ne jemi kryesisht shpi botues e libri shkollorë. Kemi qënë historikisht dhe me thënë që kërë themeluam dhe jemi një nga më të mdhajat në vënd. Dhe pas taj, unë në 2011, kërë vendosa që
t'i bashkohesha të themi ndërmarjes familjare, desha të forcoja atë që ishte diçka shumë e vogël, që ishte pjesa e librit artistik. Për një pasion timin personal, nuk as nuk kam studiuar për gjuhë letërsi, por nuk e di, kam qenë gjithmonë lexuese mirë, më pëlqente dhe doja ta provoja. Po mirë, kur thonë libri shkollor, librin shkollor e merrni vetëm ju apo doni apo? Jo. Jo, libri shkollor është bën garë, a? Bën shumë tender. Garë, është një garë, nuk është tender, është një garë publike që bëhet një herë në disa vite goxha rall kur institucioni që drejton, që është Ministeri i Arsimit dhe Instituti Kurrikulave vendosin që duhet ndryshojë diçka në programet mësimore. Gara është për miratimin e teksteve. Pra, kush tekst konsiderohet me të një cilësie të mjaftueshme apo jo, biles që nga në mëzgabë viti 2013, vetëm 3 tekste miratohen, nuk kam pafundësi tekstesh, ose pa limit. Dhe në qastin që këto 3 tekste miratohen, ato janë pastaj në zgjedhje të lirë të mësuesve, të institucioneve shkollore, të cilët përzgjedhin cili është teksti që bëm për ta. Kështu që është në trek të lirë. Këtë abetaren që u quajtë abetarja komtare. Barkomtare. Barkomtare. Cila shpi pëtu se e pati? A e pati t'ju? Ta. Shë. Ne. Ne dhe shpia pëtu se duka gjini nga Kosova. Unë kam folë me më shumë se një person këtu në të studen, mbi abetaren barkomtare, sepse pati një lojë diskutimi këtu, nuk e di nëse e keni ndjekur. Ma ka thënë dikush, po. Edhe, ju keni par abetaren, apo ju thjesht e keni pëtuar? Unë personalisht? Jo. Unë personalisht e kam lexuar një herë, është marrë IMM 6 muaj full time 12 orë në ditë. Personalisht, si drejtuese e botimit të themi, se pastaj s'diskutohet që kishim autorët, redaktorët, atë abetare mund t'a kënë parë diku ke 100 veta. A, pas ka qenë proces koral. Ti nuk e ke idenë se qëfar intensiteti dhe qëfar pasion dhe qëfar energji është derdhur ka jo abetare. Dhe sa mendime janë marrë, dhe çdo pikë presi është diskutuar. Dhe nuk them që detyrimisht është e përkryer, se ekziston gjëja e përkryer, por që është parë me shumë kujdes. E sa kopje janë e shtypur? Në Shqipëri më duket diku ke 30.000 kopje, dhe paka shumë e njëta sasi edhe në Kosovë. Dhe është blehet nga shteti, pra, që një situashë. Ajo u përjashtua nga regulli i 3 librave, u bë unike. Kjo është një nga tiraje më të mëdha që ekziston në Shqipëri? Aq është, po. Sepse më përpara, njërë para 20 vitesh, ishin diku ke gati 40.000 në zonës të rinjë. Jo, nuk them rabetare, po kam parasysh tiraje dhe në përgjithësi dhe librave tjerë. Ka libra tjerë që mund të tiraje? Jo, më shumë se 30.000, jo, besoj. Jo, se libri shkollor është aji që ka tiraje më të madhë zakonisht. Reda, që ti hapim letrat ne, këto libra të zakonshëm, që tiraje është kanë? Libra artistik, po flasim, ha? Libra artistik. Atëhere, unë... Një bestseller në Shqipëri, përsh. Bestseller apo i zakonshëm? Se janë dy gjerë... Të marrë në ti një shqitet më shumë, në Shqipëri, e? Jo bestseller në botë që përkëthet në Shqipëri, po. Po. Bestseller në Shqipëri, që shqitet në Shqipëri shumë. Bestseller në Shqipëri, në, do thoja, 3 vitet e fundit nuk kam statistikat mira, do thoja, ndoshta, diku mbi 2.000 kopje është bestseller. Para 3 viteve, para pandemis, plasim, vitin... Mbi 2.000 kopje nuk në thot në gjenë, ne duham nën sa, nën... Që të me thëmë nën sa? Mbi 2.000 kopje, të me thëmë mund të jetë në 100.000, mbi 2.000. Jo. Jo, liber nuk para ka pasur, mendoj unë libra që kanë shqitur më shumë se 10.000 kopje. Ah, okej, përmer në 90.000 kopje. Pa. Të me thëmë, dikush mund të ketë arritur 10.000, nuk e dinë, ndoshta librat e Blendi Fevziut, apo edhe librat e Ben Blushit, po që... Aqë kanë qënë, do me thënë, shqitjet më të mira në një vit kanë qënë 10.000 kopje. Pasaj diskutojë, disa libra vazhdojnë dhe shesin, kështu që këtu nuk po flasim për librat e shqitur në historinë e librit, se ata nuk janë bestseller, ata janë long seller, është tjetër koncept. Pra ne kemi një libër që është arti për të fituar miqë e pushtet, që shetë 2.000 kopje në vit prej 20 vitesh. Në mënyrë sistematike. E duan, e kërkojnë, e ribotojnë, e adhurojnë. Por nuk është bestseller, është long seller, është tjetër histori. Ne ishim bashkë më bërëm edhe tek Eni Vasili, edhe folëm pak për Panajirin. Aty, Stefan Çevaliku hapi letra dhe po thoshe disa shifra, lidhë me, dhe themi, me lezimi që bëdë, dhe sa është numër e tyre që lezojnë Shqipëri, krasuar me botën. Ju vini nga jashtë Shqipëri, se ju pesë më matë kohës e jetoni në Gjenevë, në Zvicër. Në Zvicër, unë supozoj, Zvicër bëdën pjesë të vëndet ku lezojët mirë. Për ju se keni denë,
e shifrave në Zvicër. Si kam kërkuar një herë, me thënë drejtën. Di që ka librari disa herë, dhe me thënë, për një qytet si që është Gjeneva, që janë diku këtë 300.000 banorë, ka shumë shumë librari se shka Tirana, më të mdhaja, më të bukra, më të kuruara, më të sofistikuara, etjere, etjere. Kështu që imaginoj që ato librari në qëndër qytetit, një librari me 4 kate, me qindra metra katror, është ekziston sepse shetë, se për ndryshe do i jepshin, do i jepni me qira diku tjetër. Në mbure me Madrione. Modeste, më raport me ato. Po, prapë, është me mira jona, Adrioni. Adrioni, po, me siguri është një nga librarit, nuk e di këtu ke Tegu kanë hapur dhe diçka tjetër në Mosgaboj, po, ka 2-3 librari, po janë gjithmonë, janë të mira për ne, po nuk mund të, do me thëmë, po konsiderosh që Tirana është 1 milion banor, është më e madhe se Gjeneva. Është 3 herë më e madhe se qyteti Gjenevës, është gjuna. Po, unë e kuptoj, do me thëmë, nuk akuzoj asë njërinjë që ta kemi të qartë, se e di mirë, e njof mirë këtë treg, nuk, së shfajt, është fajt gjithve, është fajt jasë kujt. Në qëpëse ne sledzojmë, asë njëri s'ka për detyrë të bëhet aji... Apse ju thoni, nuk ka iniciativa private për ndërtuar librari të tjera, ose librari më të mira, sepse nuk ka lexues. Po, absolutisht që po. Unë mendoj që ka shumë njerëz që e duan librin, që do donin të bëni një jetesë me librin. Ka shumë librar që e kanë pasion, ka shumë botues që e kanë pasion, shumë. Jemi me qindra, pra ai sa do ishin më së mjaftueshëm për Shqipërinë. Është një problem që është pak i epokës, pak i shqiptarve që kanë të tjera halle, në këtë epokën e tranzicionit pa fund që po kalojmë, kanë tjera halle në krahasim me leximin. I s'diskutohet që influencojme dhe nga trendet e momentit, nga modat e momentit, kështu që të njëta problemi që ndodhin në përbot, ndodhin dhe këtu kene vetëm se këtu kene ndihen më shumë, sepse kemi më pak tradit, jemi më pak të ankoruar në një kultur të vëndit, dhe jemi qikë si majmunët, dhe me thënë, imitojmë çdo gjë që ndodha andej në një version më të keq, dhe kështu që kjo është arsye pse nuk ka librarit në dhe, po të kishte interes, absolutisht që do kishte. Një ofun me 10 njerëz që do jepshin një këmbë, një krah që të hapshin një librarit madhe, të bënin lek me atë. Po, nuk e di, mama thotë mandje që në Gjenevë, me gjithë është 3 herë më e vogël Gjeneva se Tirana, më shumë se 3 herë më e vogël, aty numri lexuesve përsëri duhet jetë më i madh, se sa numri lexuesve në Tiranë. Kjo është... Speaks volumes. Njof vetëm, të me thënë, miqtë e mi në Gjenevë, kur bëjnë dhurata kalamajve, bëhet një fest fëmijësh. Djali im ka ditëlindjen, shoku i tij ka ditëlindjen, çfarë udhurojmë për ditëlindje kalamajve, libri është një nga zgjedhjet më të kotuara. Pra, një herë në dy, unë dhuroj një libër për ditëlindje dhe marrë dhe i mbirë merë një libër për ditëlindje. Po kjo bëhet këtu, ka filluar, gjithmonë më shumë. Pra, ai sondazhi famshëm thoshte që 80% nuk ishin në blerë, se nuk ishte ke lexuar apo jo. Se 78% në Mosgaboj nuk ka blerë asnjë libër në vitin e kaluar. Pa e për të pak të më përdhurat të me vetën time, po nuk konsiderohet, është një gjësi këshu si... Unë u kam parë që botime për fëmi, po rritën, janë më cilësore... Po, është vërtet. Pra, existon, mendoj unë, existon një klasë mesme shqiptare që e kuptonë rëndësina kësaj gjëje, dhe me gjithë se ndoshta nuk e ushtron vetë prindë, jësë nuk gje kohën, nuk është te për i stresuar, te për me ankthet e veta, do që fëmija e kuptonë rëndësina kësaj gjëje dhe do të edukoj fëmijën me këtë... Me këtë lloj kulture, kulturën e leximit, të dashurisë të librit, dhe kështu që është e vërtet që në botimet për fëmijë ka pasur goxha risi, goxha investim, edhe ne përfshirë. Shpresojmë që vërtet kjo gjë të na çojë drejt një gjenerate në çik më të interesuar. Duhet të bëjmë llogaritë, të diskutohet me rrjetet sociale, të gjithë ne të botës librit nuk duhet të jemi kaq, duke parë, jemi shumë të përqëndruar brenda vetes tonë, brenda zakonit tonë, do të thënë, qëndrojmë shumë prej nesh, qëndrojmë në ato ullit të zakonshme dhe duhet përpiqemi të kuptojmë që nuk bëhet njësoj lufta. Ka ndryshuar bota dhe kjo është luftë për vëmendje. Dhe që të kapësh atë lloj vëmendje, duhet të gjesh mënyra nga më ndryshe, duhet bësh atraktiv, nuk mund thjesht të predikosh. Të dalim dhe të predikojmë që duhet lexoni, se është mirë për ju. Bëhemi vetëm të mërzitshëm. Unë pash, lidhur me fëmijët, unë pash aty në Panajir, që ajo stenda ku shiteshin, ishe një stend kryesore ku kështë veçanërisht libra për fëmijë. Apo mendojmë që ishe vetëm një stend, mund ka pas më shumë se një. Ka goxha botuese që shesin libra për fëmijë. Nuk e di për cilën e ke fjallën ti, po ka goxha botuese. Ka në ishë fëmijë botuese që është, si thuash, më specializuar dhe ka tradit në botimin e libra për fëmijë? Është në Mosgaboja Editions.
që është vetëm pothuajse, nuk dua të futem në hak që se kanë dhe libra për të rritur, por më duket se kanë pothuajse vetëm libra për fëmijë. Unë pash një stand, që kishte një, pa. Nuk e di, një pranit madhe njerëzish edhe u bënë libra të fëmijëve. Po, po, ka mundësi që të jetë kjo që them unë, ka mundësi. Sa ata njihen që kanë. Po, çiko, problemi i librit për fëmijë, për shembull, paktën çan ndjej unë, është që një ke përkthimi, atëherë një ke fakti që autor shqiptar që shkruajnë mirë për fëmijë ekzistojnë, janë të pakt. Është e vështirë të shkruash mirë për fëmijën. Pra është Natasha Poroçani që fitoi si vjet çmimin, cilën e njoh, e komplimentoj. Ja, janë të pakt si ajo. Dy është problemi ilustrimit, ilustruesve. Kesh ilustrues modern, që din të japin një gjë edhe me një frym të re, po edhe tjetë tërheqet për fëmijët e tjere tjere. Tre pastaj është deri diku edhe energjia, teknologjia e shtypshkrimit që e bën problematike, sepse librat, sidomos për moshat e vogla, duhet jenë të kartonuara, duhet jenë t'i rezistojnë ngrisjes, e thënë në mënyrën shumë banale. Dhe në Shqipëri ka pak njerëz që mund ta bëjnë këtë gjë, sepse edhe nëpër botë faktikisht i shtypin në Kinë. Që kjo rrit koston e librit, për një gjusi e jona që kushe 2000 kopje ke shitur lemeri shumë. Këto janë problemet, do thoi unë, po disa njerëz i te kalojnë me përfshirë këtu unë, i kalojnë me iniciativën private, dhe më thë mundosh të gjesh atë furnitorin qik më të lirë, mundosh të gjesh ilustratorin qik më të mirë, duke luftuar me përditshmërin. Nuk është diçka e thjesht. Ju keni shpi botuse? I keni këshu është të pëshojnë? Pa. Po pra, është ajo që... Po, po. Ajo unë nisë si është të pëshkojnë, dhe u themelua si është të pëshkojnë. Është të pëshkojnë Apegi, dhe pastaj, nga është të pëshkojnë Apegi, pati një spin-off, pra, pati një ndarje, dhe doli botimet Apegi, dhe është të pëshkojnë Apegi, që sot ekziston. E që keni ju këtu këmshi. Lidhëm me Panajirin, ne folëm edhe mbrëm të programi Open. Dhe unë ndosha nuk i thashtë do të gjitha dy, po të ndosha edhe ju, ndosha edhe ne, sepse ashtu rodhi biseda. Por unë kam një mendim shumë mirë për Panajirin. Dhe që thashtë, me thashtë dhe mbrëm. Edhe e shopë si një ngjarje që i përfshin dhe gjithë, përfshin dhe njerës që nuk shquen për një interes veçanë për librin. Në shërëtet. Okej, ka njerë që thonë, a mëse vinë kotë, kalojnë këtu, më duke se e thatë dhe ju, okej, kalojnë, po kalonë, është një dekor, mes i dekor i libra, dhe kjo i bën mirë, nuk është i bën keqë. Jam dekort. Që kjo gjithë përfshirja, mua më duke një gjë mirë dhe bën edhe një gjarje në vetë, kjo ishte rëndësishme gjithësësi, e bën edhe më të rëndësishme, Panajirin e librit. Unë, që jo, Panajirin e librit është një nga ato traditat që vetëm duhet ruajtur, mendoj unë, që absolutisht kemi drejt ta kritikojmë, sepse duam edhe ta përmirsojmë, po kritika duhet jetë konstruktive. Me kritikë konstruktive duhet them që shkollaj të thuash nuk shkon, duhet nga njëherë të japësh edhe sugjerime konkrete, dhe po flasë për njerëzit që janë brënda gjithmonë, se nga jashtë e ke shumë të vështirë, dhe japësh sugjerime konkrete se si do përmirsohet, sepse nuk është dhe aq e thjeshtë që të përmirsohet. Panajiri i librit është një institucion që duhet ruajtur. Aq sa unë edhe disa të tjerë, disa herë, unë më pak, disa tjerë më shumë botues, kanë dashur të hapin dhe një panajir të dytë, sepse do ishte mirë, na mungojnë këto evente, u hapën edhe, ke parasysh pasaj patën përplasje botuesit me njëri tjetrit, sepse disa donin, disa s'donin, edhe pati bojkot, edhe këto historitë shqiptare tipike dhe... Pse nuk donin? Qa objekshon është mund këtë robi? Disa njerëz në mos gaboj, mendojnë që nuk ka vënd për dy panajire në Tiran. Ju së mendojnë shumë? Jo, unë kam qënë që letë bëhen dy panajire. Unë mendojnë që absolutisht një panajiri dytë do, në ato vitet e para do ketë vështirësi dhe patën vështirësi. Ato 2-3 vite që unë përpoq të bëheshin pati më pak sukses, më pak... Ska tradit, është thjesht çështje tradite, thjesht njerëzit duhet të mësohen që në këtë muaj, në këtë vënd, në këtë javë, si që janë mësuar me nëntorin. Kështu që duhej pak durim, por s'diskutohet që ky durim dhe kjo lloj sakrifice edhe financiare nëse do, duhet jetë në çike përbashkët, sepse përndryshe pastaj ndihesh sikur je Don Kishoti që lufton kundër mullimet e erës dhe dorëzohesh mas 2-3 herësh. Kështu që këtu ka pasur njerëz që kanë dashur dhe unë do doja që të bëj përsëri sepse mendoj sa më shumë panajira aq më mirë është. Po, unë kuptoj është më mirë për njerëzit, po për shtëpi botuese pse është më mirë? Sepse në terma, cili është interesi i shtëpive botuese? Rritet interesi për librin. Unë mendoj që një nga mënyrat se si të rrisësh interesin për librin është të flasësh për librin.
ti joshësh, se si do joshim këta njerëz, se si do i bëjmë që të mendojmë që pritse atë gjysmorën të lirë që kam në ditë, më që ta kaloj gjatë gjithë kohës në Instagram apo në Facebook, mund të provoj të lexoj një herë një libër. Pra thjesht që tua çosh në mend këtyre njerëzve, duhet të promovosh, të autopromovohesh në mënyrë më banale botës, po jo si botus, po nuk po flas si botus, po flas për produktin. Dhe panajiri është një nga mënyrat më të mira, sepse është aktivitet shoqëror, kupton? E bëjnë të gjithë, do ta bësh dhe ti. Të gjithë blejnë nga një libër, do ta blesh dhe ti. Po ndoshta nga ata 10 veta që e kanë bler, 2 do fillojnë të ta lexojnë. Dhe i treti duke parë këta 2 mund ta lexojë. Pra, çështje mode, çështje trendi, sa më shumë ta promovosh, aq më shumë ka gjasa që të kthehet. Jo, ma befasuat më bram kur thatë që me nuk para lexoni më libër print, lexoni vetëm shumë. Ta. Me e-reader. Po, me iPad. Nuk e di, unë, me fel, nuk më ngon libri? Jo. Atëherë, për mua nuk, unë, për mua ato janë libra. Pra, unë marë librat PDF, se i marë nga butuesit e jashtëm, në 90% rasteve, pasaj nga njëherë blej dhe në Amazon, kur jam që zduroj do të fare, dhe me thënë, më kap kurioziteti dhe s'pres që të ma dërgojnë edhe e blej. Për mua ato janë libra, nuk libri letër, për kundra, zi libri letër më kryon problemi që duhet mbaj dritën ndezur kur jam në krevat, im shoq bezdiset, se do të flej, unë ledzoj, këshu që me iPad ka më pak dritë, është ajo, drita e aparatit, dhe jam shumë komode. Pastaj e kam gjatë gjithë kohës me vete, kam me qindra, me mira libra në një vend, mërzite me njërin, së më shtyhet hap tjetrin. Do vi moment kur njerëzit nuk do kenë biblioteka në shtëpi, sepse do kenë iPad. Mendoj se po, po mendoj që do vënohet gjëja. Do të thënë, po flisnim në vitet 2000 për flitej sikur 2030 do ishte fundi librit të printuar, ndërkohë që në vitin 2018, 2019, 2020, pati një stopim shumë të ndjeshëm me gjithë pandemin, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të avancimit që ishte eksponencial të librit të versionit digital. Akuma nuk e kanë arritur të shpjegojnë pse, po ka do me thënë, nuk është më, kurba nuk është më eksponenciale. Ka është arritur diku një balancë 30-70%, 20-80% këte nga Evropa, këta kanë akoma rrugë për të bërë ndoshta. Kështu që unë mendoj që ajo që thoni ju është e vërtet, por nuk do ndodhi, unë nuk besoj se unë do e arri, që të zhduket libri shtypur. Pastaj, më falë, mendoj që do dalin, do ketë vënd dhe do dalin edhe kërkime, të shkencore këtë e thashe dhe dje, që do tregojnë nëse e konsumojnë libri njësoj, në format digital, apo në format të shtypur. Kjo do kërkime shkencore pastaj. Unë letemi evolucionin e libri dhe elektronik, unë nuk e shofë si të keqen time, sepse edhe unë mund të ledzoj, se që të ledzojnë ju edhe unë ledzojnë, një pjesë kohës ledzojnë edhe unë, përdo si ju, por më përqenë shumë, përdo në kër ledzojnë libri, sepse unë bajsh nime, nërmizojnë në një frazë, edhe... Bashkë të është një gjithë klasike ndoshtë, po si të gjithë të mund t'jem old fashion, mund t'jem unë demode. Po mua më shqetëson shumë, ideja, përfytyrimi që mund t'vi një ditë, në të cilën në pëtonë shpi do t'jem pa biblioteka, pa biblioteka, bosh. Është të shumë tuar. Wow, se si më duhet. Po përsëri mund t'jetë vizioni ime. Po është futuristik, jo, po është duhet t'a imaginoni në 2130, do me thënë, është diçka futuristike, nuk e di se si do jem në shpit atëherë. Një, kjo është me shumë vënd, që thash e përmënda dhe mërëm, një nga gjërat që është provuar, është që prania një biblioteke jep dëshirë fëmijëve të lexojnë më shumë, bën lexues të vegjël. Dhe se si do ndikoj kjo pastaj në brezin e ri, lidhet me atë që thash me faktin që duhen bërë kërkime, se çdo të thotë për dikë që të mos a ketë më letrën e shkruar, mos mësohet asë në shkollë, mos ta di se ç'është. Është pyeti shumë e bukur, nuk mendoj që na duhen edhe 10 vite tjera që si japim një përgjigje. Po unë në përgjigje jam njëri optimist, kam besim ke njerëzimi, dhe me thënë nuk mendoj se jemi në një rrugë drejt vetë shkatrimit. Kemi këshu... Jo, nuk e që vetë shkatrimit. Cikle, këshu që mendoj që qëmë sa ajo do jetë dëmshme, do i gjejmë një zile, do i ndalojmë. Po në qëfëse vjen mënyrë natyrshme njerëzimi do e pranoj, si shka pranuar gjitha shpike dhe botës, si shka pranuar rrjetet sociale. E, rrjetet sociale akoma janë në debatë, do me thënë pranuar a i kemi nëse, se diskutohet, do janë drogë, ku mos i pranosh, po a bëjnë mirë, a bëjnë keqë dhe do gjejmë as do gjejmë një zgjidhje për ato, nuk e kam të qartë.
Ja, kjo është një nga shpiket e mëdha të njerëzimit që ka provokuar debatën, sepse përmendën rrjetet sociale krahasohen me Gutenbergun, me lindjen e shtypit, por për ato nuk ka pas debat. Për ato janë mirëpritur si shpike, sepse janë konsideruar qysh në krye të herës, janë konsideruar si gjë fantastike. Në rrjetet sociale janë medalje me dy anë. Madje unë shoh vetëm anën e keqe më shumë. Ne jemi të dy, jemi dakord. A keni ndonjë mendim? Po. Jo, nuk jam fan se rrjeteve sociale, përpiqem të jem sepse duhet të jem, është si thua një gjë e detyruar, por nuk vërej që ka disa impakte negative. Edhe ke unë personalisht që gjendja ime emocionale her pas here dhe mendoj që të paktën në Shqipëri është kthyer gati kjo keqdashja, mënyra se si njerëzit agresojnë njëri tjetrin fshehur mbas këtyre maskave, është është e frikshme, imitimi, dhe më thënë, ka disa pasoja negative. Edhe një pjesë, si thua, e leximit zhvendoset atje, ka njerëz që lexojnë pak, dhe ata i lexojnë pak, ka një fokusim maniakal të rrjetet sociale, lexojnë atje, me pa tjerë lexojnë, që lexojnë? Lexojnë këto që thoni ju, gjëra të shkurtra, të shkruara keq, të shkruara me një shqipe, të deformuar, të shtrëmburuar, edhe ata vetvetiu marrin një edukatë, të papërshtatshme, jo adekuate, edukohen me sipërfaqësin, më duket mua. Edukohen me boshllëkun, edukohen me një të qenurit, të servirurit të gjërave në mënyrë aq të thjesht, pa thellësi, pa analizë, dhe na duket sikur për më tepër, duke qenë se e ndajmë me mira veta, na duket sikur ajo është e vërteta. Është e vërteta e shkruar, e lexove ti, e lexova unë, kemi lexuar të njëjtën gjë, jemi në të njëjtin rang, mund të diskutojmë tani, ndërkohë që libri ka tjetër funksion. Ne të dy, unë sa më shumë, mund të quajmë vetëm me fat që kemi jetuar në këtë kohë, para se ka qenë ca që ka qenë më fat se ne, se nuk e ka rrjetet sociale. Mund të quajmë me fat. Po, unë mendoj që po. Unë mendoj që her pas here e bëj këtë diskutim edhe me miqtë e mi dhe them, o zot, çfarë bëni më përpara? Do të them më përpara kisha më shumë kohë, sepse kjo gjëja tani që më duhet ta kontrolloj, të çekoj, të përgjigjem njerëzve, të bëj retweet, të bëj repost, nuk e kisha këtë gjë dhe është një humbje kohë dhe nuk e di se sa fitoj, por pastaj nuk jam aq trime. E them hapur, asi nuk jam aq trime sa them tash unë këtë gjë do e bojkotoj dhe nuk më bëhet vonë, kam apo s'kam impakt. Më intereson të kemi impakt për biznesin tim, për librat e mi, kështu që përpiqem ta navigoj, dhe më thënë ta lundroj këtë gjë, po nuk... Ok, ne bëjmë një gjë konvenjente, po, po, nuk e dashuroj. Nuk do në lipsej, unë do të bojkotoj, a shumë me dëshirë më të madhe. Ok, i gjithë fundit, për para se ta mbyllim, unë e theksoja dhe dje dhe të doje ta ritheksoja dhe sot. Unë mendoj, vura re që kjo që shprej unë nuk gjeti konsensus në brama të tryeza e një Vasilit. Unë mendoj që sot në Shqipëri ka një numër autorës, një numër të konsiderueshëm autorës që mund të lexohen edhe nga lexuesit të sofistikuar. Që unë dhash një numër arbitrar, 30, 40, do shta mund të jenë edhe pak më pak, do shta pak më shumë. Por ne, kur nuk kemi patur, në fjallë të themi, këtë numër autorës, të situash që në terma stilistik janë të lezushëm, të gëltitëshëm, edhe janë bëjnë letërsi të mirë, decente, të hishme, po marim shkrimtare, që ka dhe autor tjera, që aplikojnë në fushën akademike, në fushat tjera. Kështu që, unë mendoj që ne kur nuk kemi patur, në në një kohë të më përshme, kaq letërsi apo kaq autor cilësor, unë nuk e di nëse... Jam dakord me këtë. Jo, jam dakord me këtë. Mendoj unë problemi i ati perceptimit përgjithshëm është që krahasohen ato 10, 15, 20 vepra që botoheshin në kohën e monizmit në vit, me 2.000, 3.000 sa botohen tani, dhe duke qënë se në këtë mori tituj 3.000, ziskutohet që do ketë sa që janë të të mërshëm. Po edhe të ato 20 kishte skarcitetet. Dhe nuk janë dy gjëra që mund të krahasohen, janë komplet përveç kontekstit dhe përveç punës nga mrapa dhe njërzve të angazhuar, dhe më thejtë thash, janë dy botë që nuk krahasohen, sepse unë ju siguroj që në ato 3.000 libra, unë gjej më shumë se 20 libra që janë tjash zakonqëm. Ndash të shkruar shqip, ndash të përkthyer, me përkthime cilësore, me redaktime cilësore, me kopertinat bukra që meritojnë të lexohen dhe të kenë. Peki, kështë sa përkthime të mira?
Pegi kishte sabotime të mira, po, po, e ke letërsia përkthyer, kishim bindja Jane Eyre klasik, së zhbotuar asnjëherë në Shqipëri. M'fal Jane Eyre, Jane Austen, se ja futa kot. Dhe leksion e frymarrje nga Ann Tyler, çmim Pulitzer, 78-ës, libër për gjitha biblioteka, do më thënë sidomos për gratë që janë ato që janë lexueset më të mira në Shqipëri. Kush janë përkthyesit që punojnë me ju? Kemi disa, Erdi Ibroj kishte përkthyer leksion e frymarrje, Aida Barri që është kryedaktore dhe përkthyesja jon, Sokol Çunga, Romeo Çollaku, tashin vin, do më thënë, po këto ishin si vjet risit e Panairit, edhe ishin janë përkthime të mira, janë përkthime që tashi skuptohet asgjë s'ka të përkthyer, po unë jam e bindur që në krahasim me ç'bëhej në kohën e Xhaxhit ishte janë të mira. Jo, duke sur përkthimi ka rekuperuar atë prestigj që ka pasur, ne kemi pasur një plejad përkthyes të mirë. Dhe duke që sot ka dhe po dalin gjithmonë përkthyes të rinj, të mirë, që jo detyrimisht kanë për shkollë, por që përpiqen, kështu që kjo më gjë më jep shpresë, siç ka edhe përkthyes që ndoshta janë ngritur në pjedestal më shumë se ç'dueshin. Por, e përsëris, ka një mori prurjesh, kështu që në këtë mori prurjesh, lexuesi duhet të ketë durim, duhet zdiskutohet, të njohë dikë që e beson, dikë që është informuar mjaftushëm, që ta udhëzoj. Por, ka mundësi të gjej thesaret vogla aty brënda me cilat knaqet. Merci beaucoup. Faleminderit, merci a vous. Ishte kënaqësi që u pata këtu. Edhe, sa që vini në Tiranë, më tonë, jo vini shpesh, po këtë bisedë, këtë bisedë mund të përsërisim, më edhe mbas sa kohë. Me kënaqësi, me kënaqësi. Okej. Mirë, atëherë, kjo është biseda që unë pata me Loretta Berhami, biseda tjetër do të jetë me një zonë gjithashtu, ajo është gazetare, është kolega ime, quhet Entela Komnino, gjithashtu dhe studiuese letërsisë, ne do flasim pak për gjuhën shqipe. Unë po vazhdoj serinë e bisedave mbi këtë temë. E kam bërë për disa javë rresht, edhe duke e lidhur me ngjarjen që ne kemi celebruar 50 vjetori Kongresit të Ndeshkrimit të vitit 1972, ka pas një sër aktivitetesh, edhe ka pas një sër diskutimesh. Më saktë kanë qenë follow-up, diskutime që po bërë, mbas diskutime shumë të që janë bërë në harkun e shumë viteve, por janë kondensuar në muajin nëntor të këtij viti, sepse, siç thash, ishte 50 vjetori ngjarjes shumë të rëndësishme të Kongresit të Drejtshkrimit. Do flasim me këtë më njëherë pas publicitetit me Entela Komninon.